Slogani i Amerikës për vitin 2023 në Shqipëri është Hajdutët në burg. Ani pyetja është kjo. A do ndodhi apo për kë këti për peshë të vogël apo peshë të vegjël? Të dyja bëra dhe peshku vogël do mban nëse vjedh. Ai do llogu si i madh si i vogël është i gabum. Gjithmonë i vogël e ha, i madhi. I vogël e han, ë? I madhi shpëton. Shton. Ka gjithë ndër. Ky është problemi. Ne na duhet i madhi. Do ndodhi? Jo. Jo. Sepse janë hajdutët edhe në Amerikë. Ka edhe në Amerikë hajdutë tonë jo? Uf. Ora që shumë ka. Me shumë. Po ka edhe të mirë që respektojnë ligjin. Ka të mirë, po. Këtë radhë nuk ka qëlluaj mirë. Ato që jam su srimpushu në na. Srimpushu, ha? Ja. A i që jam su me... E si këtë që tonë e televizor. A i duhet të gjithë në burkë. Do ndodhi? Nuk ka shumë. A ka a i duhet vërdal? Me 100 rrë. Me sa dur vjedhin? Me 4, me 5, me 6. Po mi shiko, tu ka a i duhet, po ka dhe ligjet, atish. Ligjet jam për popullin. Në politikë ka a i duhet? Ka vërdal kanë që vjedhin? Ata hën maestro. A kemi hajdut këtu? Në Shqipëri? Hajdut e... Në tre botën ka hajdut. Është slogani Amerikës për 2023-in për Shqipërin. Po, Amerika qikoj bëdhen sa një. Do ndodhi? Në gjuni vend trin hajdut e djash, hajdut e mana, po kusht ka kusht i fusin? Kusht i qoj? A, fajati, ha! Po që s'ka ka ilgjë tjetër? Ne mendojmë që do të filloj drejtësia të ashtë i për para, në që se s'mund të pasaj atere, normal që s'kemi protestuar as neve. Pa fillojmë të vitin mbar. Po pa tjetër, me pa tjetër. Do ndodhi? Do shkojnë ata, po po të kemi në rregull neve gjykatat. Që një i lëshon tjetër në eron. Pa pra. Do ndodhi? Jo, jo, ai do të dalin shtohen ditë për ditë ata. Shtohen, a? Bën kurse ata. Kurse kualifikimi për hidhje. Unë di që kanë organizata ata, kanë kryetar, kanë sekretar, ashtu, ha? Kanë arkëtar që mbledhin lekët. E ndajnë, mbaj familjet, mbaj. Më kujtove atë filmin, Alibaba me 20 ajdutët. E një, unë e kam arruar atë po. Do ndodhi? Asnjëherë. Asnjëherë, ha? Se janë ajdutë vetë ato. Edhe qeveria, dhe që e zbaton janë ajdutë vetë. Gjithë komplete? Po, ora, pa preshtit, pa pasru këj pres, pa pashtu këj pres, nuk regulohet Shqipëria, për mu. Kemi ka që vjetë të nëgjëgjojnë pas gjësë për bëhet, i mirë është ashtu duhet. Që të qetësohet ky shtet, kjo qeveri, që ta marrin gjithë të rritë. Por mysën gjithë vjetës së vjetës. Pa të bini gjenerat e re, thonë juve. Gjithmonë gjenerat e re, në të vjetës s'ke në për të punë. Isha da s'ka i dute gjenerat e re? S'ma hamenit, dë marrin për dë marrin pak. Do vjetin qik më pak, e? I qik më pak. Do ndodhi? Do ven. Do ven, thonë juve. Shemë gjen. Shoku ju ishkë? He? Jo, jo. Po të gjonë, he? Do shkon, he? Do shkon, thonë juve, he? Do ven, he? Pse të bjedhin? Me që do vejmë në Evropë? Do t'i hekim ato të meta që kemi. Të gjitha i dutët pas hekurave. A tjetë shkojnë bilet i shkeli me kemë. Në parlament ka i dutë? A tje janë ata, se po mos s'ketë parlamenti a i dutë, ata i venë frenë, tonke dhe e mbyllin. E mos jetë i pari vendit. Hajdutët zhduken. Mos jetë i pari vendit. Nuk e di sa e sakti jam, për më duket se Edi Rama ka thënë që hajdutit nuk është i gjatë. Hajdutit janë të shkurtër. Zoti Mat i ka dhënë jetën Sicilit. Pa tjetër. Se mund t'jesh i gjatë edhe i hajdut. Mund t'jesh e gjuqë fare, pra pa hajdut je. Që s'ka pra këtu. Pra nuk ka të bëj gjatësia. S'ka të bëj gjatësia. Ka të bëj drejtimi. Që ke marë? Këtë vend se kanë drejtuar asë njëherë për kohën që njohunë.